Shikues të nderuar, selamu alejkum. Mirë se po takohemi së bashku në emisionin duke kërkuar përgjigje. Sot me ne në studio është hoxha i nderuar Alaudin Abazi, i cili do të përgjigjet pyetjeve tuaja të dërguara në postën tonë elektronike pyetje@csivizkes.com. Selamu alejkum hoxha. Aleikum salam wa rahmatullah. Me që pyetjet janë të shumta në postën tonë elektronike, ne kemi vendosur që pasi që edhe jemi në muajin e Ramazanit, të përzgjedhim disa pyetjet nga aspekti mjekësisë. Kështu që unë parapëlqej që të fillojmë njëherë me pyetjen e parë. Pyetja e parë ka të bëjë me përdorimin e pompës së astmës për personat të cilët agjerojnë. Çfarë mund të na thoni për këtë? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala zalimin. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لارسوار لفدرويم إدرغويم صلوات الله سلام پیغمبر تتي محمد صلى الله عليه وسلم فاميلة ستي شوق وتتي dhe të gjithë atyre besimtarve musliman që pasojnë rrugën e ti dhe udhëzohen me udhëzimin e ti deri në ditën e gjykimit. Pompa, ilaçi do thot i cili përdoret si pomp do thot për ata persona të cilët vuajnë nga probleme do thot e frymarrjes apo astmes në përgjithësi, se ky veprim do thot përdorimi i këtij bari e prish agjerimin apo jo, fillimisht kjo është do thot një çështje bashkohore për cilën kuptohet do thot nuk kanë fol dietarët e vjetër, do thot dietarët e mëdhëbeve në të kaluarën, por është një çështje e re të cilën e kanë trajtuar edhe e kanë shtjelluar dietarët të kohës bashkohore. Dhe shtjellimi i tyre në këtë çështje është do thot në dy vështrime. Vështrimi i parë është se ky veprim, do thot përdorimi i këtij bari është se e prish agjerimin, dhe personi i cili detyrohet me përdor kët, do thot e përdor dhe obligohet do thot që për atë ditë ta kompenzojë do thot dhe numërohet se e ka prishur agjerimin. Po ata të cilët e përdorin vazhdimisht aparat. Po, për arsye se kanë thënë se në përmbajtjen e këtij ilaçi, siç vlerësohet do thotë në mjekësi, përbëhet nga tri komponente. Do thotë ka përbërje të oksigjenit ky ilaç, ka përbërje të ujit dhe disa medikamente kimike që ndikojnë do thotë stabilizimin e frymarrjes. Dhe vlerësimi i tyre është përderisa ka ujë dhe ajo depërton në brendësitë të organizmit, atëherë kuptohet se kjo është prej veprimeve që e prish agjerimin. Dhe ky vlerësim është nga disa dietar bashkohor të njohur, prej tyre do thotë më i njohuri është dietari i njohur do thotë për ata njerëz që i përcjellin do thotë këto vlerësime të ulemave, është Wahbe Zuheili, do thotë një fekih apo një dietar i njohur bashkohor. Ndërsa vlerësimi i disa dietarëve tjerë është se ky veprim do thotë nuk e prish agjerimin. Edhe piknisja e këtyre dietarëve është nga fakti se është e qartë do thotë se ky ilaç në përmbajtje ka ujë. Mirë po sasia e ujit është shumë e vogël. Edhe e dim do thotë se kjo pump apo e ilaçit në tërësi do thotë sasia e pompës është paraversisht 10 ml. Dhe ajo 10 ml do thotë përdoret do thotë si medikament mund të ta përdor pacienti deri në 200 herë. Kështu që sasia është shumë e vogël dhe në krahas asaj do thotë depërtimi i cili bëhet ajo nuk depërton në lukth, por depërton do thotë në brendësitë të mushkërive, kështu që nuk ka do thotë depërtim në lukth. Prandaj vlerësimi i tyre është se ky nuk e prish agjerimin. Pastaj gjithashtu mbështetja e këtyre dietarëve është fakti se bëjnë analogji do thotë me përdorimin e ujit gjatë marrjes së abdesit kur njeriu është agjërueshëm. Ne vëdim se njeriu kur agjëron dhe merr abdes apo e shpërlan gojën në përgjithësi, e fut ujin në gojë, pastaj e nxjerr prapë do thotë atë ujin nga goja. Dhe ky veprim nuk është prej gjërave që e prish agjerimin me citate të qarta nga hadithet e pejgamberit lavdrimi dhe paqja qofshin mbi të. Dhe ata thonë përderisa njeriu agjërueshëm, do thotë e fut ujin në gojë dhe e nxjerr prap,
Do thot ai uji i cili është futur në gojë gjatë shpërlarjes së gojës është e pamundur që tërësisht do thot të nxjerrët nga goja. Do thot një sasi shumë e vogël e asaj detyrimisht ajo shkon do thot në brendësitë të organizmit, edhe nëse të tentoj do thot që agjërusi ta nxjerr krejt ujin që e ka futur në gojë nuk është e mundur, për arsye se ajo mbetet. Dhe sasia e cila mbetet është e vogël dhe pavarësisht mund të jetë e njëjta, do thot edhe ajo sasia do thot e cila përdoret në këtë pump, do thot me cilën e përdorin agjërusit. Prandaj thonë përderisa ky veprim, do thot nuk e prish agjërimin, atëherë edhe përdorimi i kësaj pompe nuk e prish agjërimin. Pra një krahasim, po, do të thonë një analogji që bëhet do thot nga vështrimet nga këto praktika dhe thonë se është e njëjtë dhe për këtë fakt nuk e prish agjërimin. Dhe kjo përzgjedhje është një numri të konsiderueshëm të dietarëve bashkëkohor, ndër më të njohurit është hoxha i nderuar Allahu e mëshirov, do thot Abdulaziz ibn Baz, pastaj ibn Uthejmini, është edhe një fetva e komisionit të përhershëm për fetva, do thot i Arabisë Saudite, që dietarët e këtij komisioni do thot e përzgjedhin mendimin se ky veprim do thot nuk e prish agjërimin. Pra këto janë do thot vlerësimet e dietarëve bashkëkohor, pra agjërusit mund të largojnë dyshimin. Është saktë është që po unë i përmenda këto mendime për me pas parasysh se fillimisht vlerësimet e ulemave janë të ndërtuara në bazë të argumenteve dhe qasja e tyre është do thotë varësisht se si e kanë vlerësuar këtë veprim. Dhe për mos më zgjeru më shumë themi se e sakta është se ky veprim nuk e prish agjerimin, për arsye se sasia është shumë e vogël dhe është e përhaf për afër do thotë me shpërlarjen e gojës gjatë marrjes së abdesit, dhe e drejtë është që agjëruesi ka të drejtë me përdor do thotë këtë pump. Megjithatë në raste që kur ka mundësi do thotë agjëruesi ti largohet do thotë ti veprime, pra nuk është do thotë ndonjë rast shumë urgjent apo destabilizim shumë i rrezikshëm do thotë i frymarrjes dhe ka mundësi ti hik do thotë përdorimit të këtij kësaj pompe, atëherë më e drejtë është të mos e përdor, mirë po nëse për ndonjë rrethan e përdor, nëse e përdor, do thot nuk ka nevoj ta kompenzoj atë ditë për arsye se nuk numërohet se ky veprim e prish agjerimin. Zoti e di më së miri. Vazhdojmë tani me një pyetje tjetër, thot a lejohet përdorimi tabletave në gjuhë për disa smundje të zemrës dhe shtypjen e gjakut? Po, është e vërtet se janë disa lloje të tabletave që i përdor personi i cili ka probleme me shtypjen e gjakut, por edhe disa probleme kardiovaskulare, do thot zemrës, që përdoren ato hapa në gjuhë dhe shkrirja ndodh aty, dhe efekti do thot për stabilizimin e shtypjes do thot ndikon do thot në momente shumë të shpejta. Tash ky veprim a e prish agjerimin apo jo, do thot sikurse në çështjen e përdorimit të pompës ka vlerësime të dietarët ashtu siç e kanë shtjelluar këtë çështje, pa u futur do thot në elaborime të tyre. Themi se disa prej ulemave kanë thënë do thot se nëse ky veprim, do thot shkrirja e cila ndodh në gjuhë e këti hapi, do thot nuk dëpërton në lukth, mirë po ajo thithet me anë të gjuhës, do thot e bën, do thot gjuha e ka do thot atë si që vlerësohet nga aspekti mjekësor, do thot e bën thithjen ati hapi, do thot ku pasi që të shkrihet, dhe ajo direkt shkon do thot në anë të gjakut për ta stabilizu, do thot shtypjen. Nëse kjo ndodhë do thot në këtë form, atër e drejt është që të themi se kjo nuk e prish agjerimin. Mirë po është problematikë se me të vërtet ky hap, përdorimi këti hapi gjatë kësaj kohë nuk është shumë e drejt apo nuk është shumë e qartë se e tërthithjen e këti ilaçi bëhet vetëm në përmjet gjuhës. Pra ka mundësi që një sasi e këti hapi që njeriu ta përtyp apo ta përbi dhe thot edhe ta qojnë në lukth. Prandaj më e drejtë është që agjërusi mos ta përdor dhe thot këtë hap gjatë kohës kur është agjërushëm. Pra të bëj një orar tjetër. Po, një orar tjetër. Edhe pse themi se përdorimi i këtij hapi, ashtu siç kuptohet do thot nga mjekët, është në raste që me të vërtet kur personi është në një gjendje shumë të një smundje do thot shumë të rënd, kur shtypja është shumë e lartë apo zemra është shumë destabilizuese, që ndoshta në këto rrethana më e drejtë është që agjërusi në fakt ta prish agjërimin tërësisht, për arsye se nuk është do thot një stabilizim i cili ndodh vetëm me përdorimin e këtij medikamenti do thot në gjuhë, po duhet do thot edhe intervenime të tjera do thot mjekësore, sikurse që është infuzioni e gjëra të tjera. Prandaj e drejta është themi se agjërusi do thot në këtë rast është më sigurt do thot të largohet
largohet nga ky hap, për arsye se nuk është shumë e qartë që e tërthithja ndodh vetëm nëpërmjet gjuhës, ka mundësi të thotë që sasi e këtij hapi dëpërtoj edhe ta përbijë të thotë agjërusi dhe të shkojë të thotë deri në lukth. Zoti i di më së miri. Por hoj një pyetje tjetër thotë se a lejohet agjërusi të nënshtrohet ekzaminimit me laparoskop? Ekzaminimi me anë të laparoskopit është do thot një aparat i cili të sin si një lloj gypi me anë të ajo futet do thot nëpërmjet fytit, mjeku e fut do thot në mbrenësi të organizmit të njerëzit dhe bëhet incizimi i luktit apo kanalit do thot i cili depërton deri në lukt, nëse ka ndonjë problem apo për ekzaminime të ndryshme. Tash ky veprim do thot gjatë kohës së agjërimit a e prish kjo do thot agjerimin apo jo, themi se dietart e von hershëm do thot fukahat e hershëm kanë fol në lidhje me atë kur kanë shpjeguar se çfarë e prish agjerimin, kanë thënë se nëse njeriu do thot përbin diçka qof do thot që nuk është ushqye, sikurse mund të jetë guri apo monedh apo diçka e hekurt, nëse e përbin atë, shumica dietarëve do thot të vjetër, dietarët e medhhebeve janë të mendimit, është fjala katër medhhebet, janë të mendimit se ky veprim e prish agjerimin. Edhe nëse nuk është ushqyes, përderisa ajo është dëpërtuar në mbrenësi të organizmit. Por tek hanefit është një kushzim tjetër, ata kanë kushzuar që përbirja, kur të përbije do thot kjo gjë, do thot qoftë guri apo hekur apo monedh apo diçka, që ajo të qëndrojë në trup, do thot mos të nxirrat. Nëse nxirrat me një herë, atëherë nuk prishet agjerimi. Mirë po nëse ajo mbetet në lukth, do thot mrenda në trup, atëherë e prish agjerimin. Do thot ky është kushzim i hanefive. Kurse medhhebe tjera kurzojnë, do thot nuk e kurzojnë, thonë me përbirje detyrimisht do thot prishet agjerimi në përgjithësi. Kurse veprimi i laparoskopit, do thot themi se futet ajo gypi, do thot në brendësi të organizmit, do thot si veprim e prish agjerimin. Kurse tek hanefit nuk e prish, do thot nëse bëjmë do thot një krahasim për arsye se ajo nxirret. Por ekziston edhe një mendim i disa dietarëve në të gjitha medhhebet, të cilët kanë thënë përderisa ajo përbirje nuk është do thot diçka ushqyese dhe nuk ndikon do thot në forcimin e organizmit, ata kanë thënë se kjo nuk e prish agjerimin. Kundrazi kjo përkundërson. Prandaj kanë thënë se kjo nuk e prish agjerimin. Megjithatë pa elaboru do thot më shumë themi se problemi në tërë këtë qëndron atë se gjatë përdorimit të këtij gypi do thot në brancë, mjekët do thot e bëjnë lëryrjen atij gypi do thot me yndyra të ndryshme dhe me ilaçe që të jetë depërtim më i lehtë dhe mos shkaktojë do thot dëmtime. Prandaj më e saktë është që të themi se si rezultat i përbirjes edhe këtyre të ilaçeve më e drejtë është që të mos e përdorim do thot laparoskopin gjatë kohës kur jemi agjërueshëm dhe ta trajtojmë do thot ekzaminimin me laparoskop si domon si gjë që e prish agjërimin. Zoti e di më së miri. Por një pyetje tjetër për faktin se ka mundësi do thot agjëruesi që ta bëj ekzaminimin gjatë kohës kur nuk është agjërueshëm edhe gjatë kohës do thot në mbrëmje apo kur kalon do thot koha e Ramazanit. Zoti i di më së miri. Një pyetje tjetër thot flet për marrjen e injeksioneve për personat që janë duke agjëruar. Me sa duket ka këtu ndarje. Po në lidhje me përdorimin e injeksioneve, themi se ka disa lloje të injeksioneve. Në përgjithësi ka injeksione të cilat merren domosdoshmë sipas shqarimit të mjekësisë, themi, ka injeksione që merren do thot direkt në vena, kemi injeksione që marrin në muskuj dhe kemi injeksione që mirën vetëm në lëkur. Këto janë do thot tri lloje të injeksioneve. Po i përmendin këto tri lloje për arsye se disa dietar pak më të hershëm do thot kur kanë folur në lidhje me injeksionet kanë bërë këtë dallim dhe kanë thënë ato injeksione të cilat mirën direkt do thot në vena, kanë thënë janë prej gjërave që e prishin agjerimin për faktin se depërton më një herë në trup dhe në gjak dhe gjaku është lëviz shumë shpejt në organizmin e trupit, prandaj edhe ky intervendim do thonë këtë formë është prej gjërave që e prish agjerimin. Mirë po, vërehet qartë se dietarët e bashkëkohor pas sqarimeve të mjekësisë dhe shtjellimeve që janë bë pak më qartë kanë bërë një ndarje në lidhje me atë se cilat lloje të injeksioneve e prishin agjerimin dhe cilat jo, kanë bërë do thotë një vlerësim pak më tjetër dhe e tëra është atë mos ta bëjnë ndarje në lidhje me atë a mirret në vena apo në muskuj apo në lëkurë, po kanë thënë se të gjitha ato injeksione që nuk janë ushqyese,
që janë do thot medikamente dhe që mirën pavarësisht me anë të venës apo në muskuj apo në venda apo në lëkur, janë prej injeksioneve që nuk e prishin agjerimin. Kurse të gjitha llojet e injeksioneve që janë ushqyese, sikurse do thot infuzionet e ndryshme që në përbërje kanë sheqerna, kanë do thot kripra e kështu me radhë, që në fakt do thot e zaventsojnë do thot ushqimin, janë prej gjërave që e prish agjerimin. Prandaj edhe çdo pacient që është agjerueshëm i nënshtrohet do thot detyrohet me marr injeksion ushqyes infuzion, atëherë ai numërohet se e ka prishur agjerimin. Por çfarë mendoni ju, a duhen mjekët që gjatë muajit Ramazanit kanë më shumë kujdes në mënyrë që ti njoftojnë pacientët për përmbajtjen e injeksionit? Kjo është shumë e drejtë do thot ky vlerësim, po edhe kjo domthon ndallimi ndërmjet tyne injeksioneve nuk është shumë i trubullt. E kam fjalën do thot është shumë e qartë. Për arsye se zakonisht ato injeksionet që janë ushqyese mirën do thot me infuzione, kurse këto injeksione tjera që janë kundër dhimbjeve apo injeksionet që janë antibiotike e kështu me radhë, këto janë do thot që mirën direkt do thot me anë të këtyne do thot injeksioneve të vogla që dihen. Prandaj kjo ndarje është e qartë edhe ka mundësi drejt ta kuptoj edhe pacienti aty për aty. Por megjithatë themi se mjekët, posaçërisht ata mjekë që bëjnë ekzaminimin e smuarve, do thotë gjatë kohës kur janë ata agjërueshëm, duhet të kenë kujdes do thotë në përshkrimin e ilaçeve dhe nëse është mundësia do thotë në raste të caktuara që të bëhet shtyrja e disa injeksioneve, qoftë do thotë infuzioneve, qoftë disa hapave që duhet me i marr deri mas iftarit, atëherë më drejt do thotë është që mjeku ti ket parasysh do thotë këto gjëra që mos ti detyroj do thotë agjëruesit ta prishin agjërimin për ndonjë rast do thotë shumë thjesht. Edhe pse nëse janë raste do thotë shumë të rënda do thotë të smundjes apo smundje që nuk do duhej të priten, atëherë ne vedim me Islam se ai person e ka të ndaluar të agjëroj edhe ai detyrimisht obligohet ta prish agjërimin. Mirë, po kem fjalën do thotë një kokdhimbje apo një lloj i griprave të ndryshëm që nuk janë shumë domthon intervenimi në këto nuk ka shumë i nevojshëm tjetë do thotë i menjëhershëm, atëherë ti ket parasysh do thotë mjeku këto rrethana. Por janë edhe disa medikamente të tjera të lëngsha si për shembull pikat për sy, vesh dhe hund. A lejon të përdoren këto gjatë agjerimit? Në lidhje me përdorimin e pikave, themi se ato pika të cilat përdoren në hund, shkojmë do thotë me rand, ato pika të cilat përdoren në hund, vlerësimi i tyre tek dietarët bashkëkohor është i njëjtë sikurse te çështja e pompës astmes. Ka prej ulemave që kanë thonë se ajo e prish agjerimin për arsye se në përbërje ka ujë dhe përderisa ne e futim në hund atë pikë, një pikë apo dy, ai uji do thotë ato pika, do thotë ilaçi ka mundësi do thotë depërtojnë në lukth, prandaj thonë se kjo e prish agjerimin. Mirë, po disa prej ulemave bashkëkohor kanë thënë se pika, një pik ose dy është shumë e vogël. Do thonë krahasim me ato shpërlarjen e gojës, tash po i kthehemi, është shumë, do thotë është e përhafërt. Prandaj edhe pastaj ato pika që futen në hund, janë pika që edhe vet do thotë hunda, do thotë ato pjesë ku preken ato i thith ato dhe aty ndikon do thotë ilaçi ta shëroj do thotë hundën apo ta stabilizoj frymarrjen nëpërmjet hundës, prandaj mundësia që ato të shkojnë deri në lukth është shumë e vogël. Do thotë është e mundur të shkojë, po është shumë e vogël, prandaj kanë thënë se në raste specifike lejohet do thotë ta përdorin dhe kjo nuk është për gjërave që e prishin agjerimin. Ne vethemi se ky vlerësim vrejet se është e qëndrueshme dhe është e drejt, me gjithate nëse i smuri do thot nuk kanë dhe një problem serios, atër t'i largohet përdorimin të këtyre pikave gjatë kohës kër është agjerueshëm është me e drejt, edhe ati përdor ato pas iftarit do t'ishte ma e qëlluar. Nësa ka një përdorimi këtyre pikave nuk është edhe shumë. Po edhe shumë do thot decidive që të bahat mrena ditës, ka mundësi që të kthehet do thot ajo terapit përdoret do thot gjatë natës. Mund tjetë do thot problemi pak ma i theksum do thot tek pikat e syrit, për arsye se tek syri është gjeshmiria është me e madhe dhe përdorimi i atyre pikave do thot në kohë të saktuara është do thot më strikte, dhe posaçërisht ata të agjërues që ndoshta mund të ballafaqohen me ndonjë problem në sy gjatë ditës edhe ka nevojë do thot bëhet shërimi me një herë mos dvonohet për arsye se çdo vendim për syrin është problematike. Prandaj themi se edhe në çështjen e pikave të syrit është e njëjtë. Disa dietarë të vjetër kanë thënë se këto pika nuk e prishin agjërimin,
duke mbështetur në arsyen se nuk ka ndonjë kanal që lidhet do thot me lukthin që ato pika depërtojnë në brendësinë e organizmit, po vetëm bëhet shpërlarje e syrit. Megjithatë, do thot vlerësimet e reja do thot mjekësore konstatojnë se ekzistojnë do thot kanale që lidhen do thot me syrin edhe me hunën e me veshin, kështu që ky vlerësim edhe kjo formë do thot e qasjes nuk është e qëndrueshme, për arsye se ka mundësi që ato pika do thot që futen në sy të vrehet do thot shija e tyre edhe në fyt, edhe ato depërtojnë do thot në brendësinë e organizmit. Megjithatë, sqarimi i pikave të syrit është e njëjtë sikurse ato të hundës. E njëjta vlen edhe tek veshi. Megjithse te veshi është pak më problematike për arsye se e dim se janë disa lloje të ekzaminimeve apo të shërimeve që përdorimi i ujit është shumë sasi më të madhe se sa në hun apo në sy. Do thotë sikurse që është pastrimi i veshit me hidrogjen, do thotë për një kohë caktuar, do thotë sasia është shumë e madhe, prandaj ikja e përdorimit kësaj është më e drejtë, edhe pse ka sqarime në këtë çështje te ulemat dhe vlerësimi është se veshi që është i shëndosh, do thotë nuk ka probleme, nuk ka ndonjë e ka do thotë një stres që nuk lejon depërtimin atij uji do thotë në tru, që truri konsiderohet do thotë mbrendësi organizmit, që nëse shkon do thotë uji në tru konsiderohet prej gjërave që e prish agjërimin apo ka ndonjë kontakt e kem fjalën do thotë me disa pjesë do thotë të mbrendësisë së kokës së njeriu. Mirë po, veshi i shëndosh nuk ka ndonjë do thot kontakt të kësaj natyre, ka do, është një membranë do thot një shtresë e cila mund të jetë e dëmtuar vetëm në rastin kur njeriu ka problem me timpanin e veshit, atë në këtë rast ka mundësi të dëmtohet edhe kjo membranë dhe të depërtojë do thot uji nëse e hudhim do thot në vesh. Zoti e di më së miri. E tani hojë ndëruar do të bëjmë një pauzë të shkurtër dhe më pas do të kthehemi për të folur edhe për pika të tjera që kanë bënë lidhur me muajin e Ramazanit dhe me problemet shëndetësore. Shikues të nderuar, do të bëjmë tani një pauzë të shkurtër për të rikthyer më pas për të vazhduar bisedën. Ju qëndroni me ne. Miqtë nderuar, rikthyem në studio për të vazhduar bisedën dhe për të marrë përgjigje në pyetjet tuaja nga i ftuari Hoxha Alaudin Abazi. Hoxh, do të ndalemi tani tek një problematik tjetër. Një shikues apo shikues ka dërguar një pyetje dhe thotë se a lejohet që femra të përdor hapat apo tabletët për shtyrjen e ardhjes së menstruacionit, kështu që të arritë agjëroj tërë muajin e Ramazanit. Po, është fakt se në kohën bashkëkohore janë disa lloje të hapave, tabletave që mund t'i përdor do thotë femra, edhe me anë të përdorimit të këtyre hapave mund të largoj do thotë apo ta shtyej afatin e ardhmes së menstruacioneve, dhe ky veprim do thotë mund t'i përdor do thotë femra për në disa raste caktuara. Tash në rastin ton konkret, kur një femër dëshiron do thotë ta agjëroj për arsye se neve e dim muaj Ramazanit i ka prafërsisht 29 ditë apo 30. Dhe gruaja e cila është normale, detyrimisht obligohet që gjatë muajit Ramazan, qoftë në fillim, qoftë në mes apo në fund, obligohet do thotë ta ndërprej agjërimin në ato kohë kur ballafaqohet me periudhën e menstruacioneve. Tash është e lejuar do thotë për femrën të përdor këto tableta që ta shtyej afatin të përmuajshmeve, kështu që ta agjëroj Ramazanin tërësishëm, apo jo, themi se në parem, themi ma e drejt është që gruaja mos ta bëj, dhe thot, këtë veprim. Për arsye se ta lej, dhe thot, në natërshmërin këtyre të përmuajshmeve, ashtu që shka thamë pejgamberi sa asem kure ka këshilu Aishën radiallahu ta'ala anha, e cila kishte kur e ka bërë do thot haxhin me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mund kohën e ka haxhit është ballafaqur me menstruacionet. Edhe nuk ka arrit do thot ti kry ato veprime drejt edhe të bëj ibadet më shumë do thot tavafin e këto gjëra, ashtu që ish kanë bërë të tjerët për arsye se është ballafaqur me kët problem dhe e ka ndërprer namazin dhe ka ndërprer tavafin e kështu me radhë. Edhe i ankohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i thot se
ju do thot i keni kry këto obligime, këto veprime, kurse unë nuk kam arrit, jam ballavaçu me hajzin. Atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i thot se vërtet do thot çështja e hajzit, do thot çështja menstruacioneve, nuk është një gjë që është në dorën tënde, po është në dorë të Allahut dhe duhet me qenë i kënaqur me këtë, mos me qenë do thot diçka shqetësues, për arsye se ky është caktim nga Allahu i Madhërisëm, edhe nuk është do thot diçka që duhet neve të na merakos se pse nuk e kemi kryer si duhet, si me ballafaçu do thot me kët rrethon. Pra është një rrethon e natyrale do thot e femrave. Dhe ballavaçimi i femrës do thot në kohën e agjërimit do thot me këto të përmuajshme është natyrale, nuk duhet do thot të shqetësoj as të bëj marak pse nuk kanë arritur me agjëru Ramazanin tërësishëm, u mjafton atyre do thot ta bëjnë kompenzimin kur të kalojë do thot koha e Ramazanit. Por nëse për ndonjë rrethant të caktuar, nëse agjëruesja e din do thot që mas Ramazanit nuk ka mundësi do thot të bëj kompenzimin atyre ditëve, apo agjëruesja mund të jetë në udhim qoftë do thot në udhimin e umrës dhe dëshiron do thot që ato ditë ti shfrytëzoj do thot në adhurim, që nuk ka mundësi do thot ndoshta në ndonjë rrethant tjetër të kthehet atyre ditëve apo të prezantoj në Mekë, themi kushtimisht gjatë kësaj kohe, e ai do thot i kaloj për shembull 5 ditë, 6 ditë do thot në të përmuajshme në Mekë dhe kur ka mundësi do thot ti ta shty do thot afatin këtyre të përmuajshme, themi në këto rrethana caktuara ka mundësi të përdor ato edhe nuk ka të keqe. Megjithse, mendoj që këto përdorimi këtyre tabletave, mendoj se duhet paraprakisht bëhet me konsult, do thot me ginekologën, që mos të ballafaqohet me ndonjë çrregullim në të ardhmen. Zoti e di më së miri. Por hoxh, këtu kemi një pyetje tjetër që shpesh herë sillet në kokat e muslimanëve, se humbja e vetëdijes, a e prish agjërimin apo jo? Dietarët e vjetër në të kaluarën kanë folur në lidhje me këtë problematik dhe çësia e tyre qëndron në faktin se e dim se agjërimi nuk është vetëm një veprim me cilën neve na largojmë nga ushqimi edhe pija dhe nga epret në përgjithësi dhe me këtë kemi realizuar agjërimin. Po kusht thelbësor në tërë këtë është edhe njëti, do thotë qëllimi për cilën njeriu e kryen kët veprim. Qëllimi është për hir të Allahut të Madhërisëm. Dhe në atë moment që njeriu do thotë e humb vetdijen, do thot ky qëllim nuk është më prezant. Prandaj edhe është problematike se ky person a numërohet se është agjërueshëm apo jo, përderisa e ka humbur qëllimin, do thot e ka humbur vetdijen. Dhe ka sqarime të dietarët e vjetër kanë bërë do thot ndarje e kështu me radh. Ne ve themi se rezumeja e tër asaj është në faktin se nëse agjërueshi i bjen do thot ta humb vetdijen prej paralindjes së diellit deri në perëndim, edhe nëse nuk ka hangër asgjë, nuk ka pir asgjë, nuk numërohet se ka agjëruar. Pra arsye se nuk e ka shoqëru, do thot njeti, në asnjë moment prej momenteve kur është obligative kjo. Po nëse në gjatë kohë. Nëse agjëruesi do thot e ka fillu agjërimin me njet, do thot e ka fillu agjërimin. Dhe brenda ditës ndodh për shembull gjysore apo 5 minuta apo edhe 2 orë me humbje dijen. Edhe gjatë kësaj kohë nuk ka marrë ndonjë ujë apo diçka do thot me cilën e prish agjërimin dhe i kthehet vetdia prap, atëherë në këtë rrethon nuk është e drejtë që ta konsiderohet do thot se kjo e ka prish agjërimin dhe kjo është do thot mendim i përzgjedhur i shumicës së dietarëve të mëdhëbeve për faktin se ky njeri do thot edhe pse do thot e ka humbur vetdijen, megjithatë nuk e ka bërë do thonë ndonjë veprim që e prish agjërimin. Çfarë mendoni ju nëse njeriu t'i ndodh humbja vetdijes gjatë agjërimit? A këshilloni ju që ata të prishin agjërimin për ta kompenzuar apo varet për shëndet? Nëse i ndodh kjo, do thotë agjëruesit, edhe humb vetdijen dhe pasi që ti kthehet vetdia, do thotë është stabil, do thotë nuk ka nevojë do thotë pi diçka ndonjë ilaç apo të ushqehet për arsye se ka mundësi humbja vetdijes të jetë për shkak të dobësimit të tepërt të agjëruesit, nuk është të thot problem i kësaj natyre, mund të jetë ndonjë problem tjetër, atëherë edhe ka mundësi ta vazhdoj kohën e mbetur agjërueshëm, atëherë le ta vazhdoj atë kohë dhe nuk ka nevojë ta kompenzoj atë ditë. Mirë, po nëse e prish do thot e humb vetdijen dhe ka përdorë ndonjë gjë që me cilën e ka prish agjërimin apo edhe masi që i është kthyer vetdia nuk është stabil, do thotë i është ulur shumë tepër shtypja, ballavaçohet me problem, duhet të përdorë do thotë barra apo ushqim e kështu me radh, atëherë më e drejtë është që ta prish atë ditë për arsye se ajo është në kategorinë e të smuarit dhe
ta kompenzoj atë ditë atëherë kur lirohet apo masi që të kaloj agjerimi. Zoti di më së miri. Dhe një pyetje tjetër thotë se a lejohet përdorimi i ilaçeve në zorrën e trashë gjatë kohës së agjerimit. Përdorimi i ilaçeve në zorrën e trashë apo në anus, themi se edhe kjo është do thotë çështje diskutabile tek dietar bashkëkohor për faktin se domthonë vlerësimi i tyre është në dy aspekte. Aspekti i parë se zorra e trash në përgjithësi a konsiderohet brendësi e trupit të njerëzit, për arsye se si kriter i dietarëve është se çdo gjë që futet në brendësitë të trupit konsiderohet prej gjërave që e prish agjerimin. Disa prej ulemave një numër shumë i vogël e kanë kurzuar që ajo të jetë ushqyes, kurse shumica dietarëve nuk kanë kurzuar që të jetë ushqyes, pavarësisht çfarë të jetë ai, nëse futet në brendësi, atëherë konsiderohet do të thotë se ajo e prish agjerimin. Mirë, po tek ata ka sqarime se çfarë konsiderohet brendësi. Disa prej ulemave kanë thënë se brendësi është do të thotë janë zorrët, barku në përgjithësi, është lukthi, pastaj truri, dhe kjo konsiderohet do të thotë brendësi e trupit të njeriu. Kurse disa prej ulemave kanë thënë brendësi është vetëm lukthi dhe çdo gjë që ndërlidhet me lukthin. Dhe kjo kanë thënë se është brendësi e trupit dhe çfarë depërton në lukth apo ka kanal që shkon deri te lukthi, atëherë kjo e prish agjerimin. Kurse gjëra të tjera, barku apo truri e kështu me radhë nuk janë do thot prej brendësisë, do thot që e prish agjerimin. Pavarësisht këtyre vlerësimeve, themi se çështja e përdorimit këtyre hapave apo supozitorëve do thot në anus apo në zorrën e trashë, vlerësimet janë varësisht prej asaj se çfarë është brendësi e trupit. Dhe zorra e trashë, gjithsesi zorrët në përgjithësi, a janë do thot prej brendësisë së trupit apo me një fjalë a kanë do thot kanal që mund shkojë do thot diçka nga ajo që ka futet në anus, do thot mund shkojë do thot në lukth. Prandaj e sakta është se përdorimi këtyre hapave nuk e prishin agjerimin, për arsye se edhe do thot futja e këtyre ilaçeve do thot në zorrën e trashë, do thot ato gjithsesi do thot prapë dalin në formë do thot për një kohë të caktuar, edhe nëse ndodh do thot shkrirja apo tretja e tyre, prapë ato kthehen dhe nuk është diçka që mbetet në brendësitë e trupit apo shkon do thot deri në lukth. Prandaj e drejta është që të themi sipas mendimit që kanë përzgjedh shumë dietar bashkëkohor se këto ilaçe nuk e prishin agjerimin. Por e drejta është që të themi sikurse që kemi sqaruar në ato sqarim në veprimet e tjera që nëse ka mundësi agjerusi tu largohet do thot këtyre ilaçeve gjatë kohës kur është agjerushëm, atëherë më drejt është që mos ti përdor. Zoti di më së miri. Po kemi edhe një pyetje që është pyetje fundit për këtë edicion që ka të bëjë me dializën, ai prish agjerimin. Në lidhje me dializën, themi se dializa, sa për sqarim do thot për shikuesit e juaj, themi se dializa është ai veprimi që njerëzit të cilët vuan apo kanë problemin me veshkët, do më me mos funksionin e veshkëve, detyron të nështron këti, do thot, dializës, me antës e cilës është një aparat i caktuar, bëhet tërheqja e gjakut nga pacienti dhe bëhet pastrimi i gjakut, për arsye se funksionit që e bën veshka është, do thot, e pastron gjakun nga urina dhe disa mbeturina cilat përzihen, do thot, gjaku përzihet, do thot, gjatë tretjes cilat i bën, do thot, lukthi, do thot, pasi që të ushqehet. Tash, kur dështon, do thot, funksioni i veshkës, atëre me anë të këti aparati bëhet, do thot, atë e bën, do thot, e zavendëson, do thot, atë punë të sin do du, apo e bën, do thot, veshka në përgjësi. Do thot, bëhet tërheqja e gjaku, do thot, nga organizmi i pacientit, dhe bëhet pastrimi ati gjaku, pastaj prap i njëti gjak futet në organizmin e njeriut. Ky veprim do thot në vete nuk ka diçka të keqe dhe ky veprim nuk e prish agjerimin, do thot marrja e gjakut pacientit pastaj futja prap do thot në organizëm nuk e prish agjerimin. Mirë, po problemi është që gjatë futjes prap krahas gjakut bëhet do thot shoqërohet do thot gjaku edhe me disa medikamente në të cilën ka përbërje të sheqernave, kriprave dhe ilaçe që të cilat e forcojnë do thot gjakun. Dhe ky forcim në vetvete do thot është prej gjërave që e prish agjerimin. Prandaj në nënshtrimi në dializ gjatë kohës kur njeriu është agjerueshëm e drejtë është sipas dietarëve bashkëkohor se ky veprim e prish agjerimin. Jo për faktin se bëhet thithja tërheqja gjakut pastaj kthehet prap
por për faktin se së bashku me gjakun shoqërohen disa sheqerëra dhe ilaçe të cilat e forcojnë organizmin e njerëzit dhe këto sheqerë koncentrohen prej gjërave që e forcojnë organizmin dhe e prishin agjerimin. Kurse vetë nxjerra e gjakut, qoftë do thot për dhurimin e gjakut, qoftë do thot për ekzaminim, do thot për ekzaminime, do thot për teste të ndryshme, apo nxjerra e gjakut nëpërmjet hijames, siç është e njohur do thot ajo, e drejta është do thot se ky veprim nuk e prish agjerimin. Zoti e di më së miri. O xhallah, është problemi që i dhat përgjigje shikuesve tan dhe largohet dilemat e tyre lidhur me këtë problematikë. Zoti ju shpërbleft edhe juve për mundësinë. Shikues të nderuar, kaq ishte për sot. Ne do takohemi sërish me lejen e Zotit javën që vjen. Deri atëherë, selam aleikum.